Le të kalojmë nga lufta në Ukrainë, zoti Osmani, te lufta në lindjen e mesme. Shenjat duken të qarta. Kancelarit ndërkombëtare u bëjnë thirrje njerëzve të largohen nga Libani apo Izraeli apo Irani. Lufthansa anulon fluturimet në të gjitha këto vende që përmenda deri në 15 gusht, apo kështu Air France në Liban. Çfarë po ndodh? Ajo që po ndodh është përgatitja e terrenit për periudhën e hakmarrjes së mundshme apo të një ri ofensive të mundshme të Iranit dhe të aleatëve të tyre në për të goditur Izraelin në hakmarrje të vrasjes së Ismail Hanijes në Teheran. Dhe ajo që ka ndodhur në kulisat e lindjes mesme këto 48 dhe 72 orët e fundit është se ka patur bisedime sekrete ndërmjet amerikanëve dhe iranianëve, dhe sipas burimeve të mirë informuara ka informacione të sigurta që amerikanët kanë diskutuar në mënyrë sekrete me iranianët që dhe kanë kërkuar prej Teheranit që të shtyjë për 2 javë goditjen e Izraelit, përveç ftesës që i kanë dërguar Iranit që edhe një goditje e mundshme të jetë e kontrolluar, mos jetë e pakontrolluar që të ruajmë eksplozimin e situatës. Çështja është, a i kanë dhënë iranianët kohë apo nuk ja kanë dhënë këtë kohë? Ajo që po duke deri në këtë moment është që iranianët me Izraelin po bëjnë lojë nervash. Pra do të godasim sot, do të godasim nesër, ka mundësi nesër, ka nevojë mundësi pas nesër. Për shembull, para 48 orëve shërbimet sekrete izraelite, qeveria e Netanyahu's dhe vetë ministri i luftës izraelit zoti Yoav Gallant tha se brenda 24 deri 48 orëve ne presim goditjen e Iranit. Tani, Irani nuk ka interes të shkojë në një shpërthim të mundshëm. Ka interes Irani për plasje të me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me Shtetet në këtë rast. Kurse me Izraelin është llogari tjetër, sepse Izraeli nuk është një entitet i vetëm për këtë moment, ka rryma dhe fryma politike. Izraeli si Izrael është Izraeli i Benjamin Netanyahu's, është dhe Izraeli i opozitës. Benjamin Netanyahu nuk e do që të mbyllet lufta tani. As nuk e do të shkurtohet apo të ngushtohet rrethi i luftës. Pse? Sepse Benjamin Netanyahu në këtë moment e ka të qartë nevojën e thellë të amerikanëve për lobin izraelit që ndikon drejt për drejtin në zgjedhje. Dhe Netanyahu thot do të marrë tani, do t'i shtrydh mirë Amerika, që të marrë tani deri në nëntor atë që mund të mos kemë mundësi ta marrë pas nëntorit, edhe nëse vjen Donald Trump, nëse vjen Kamala Harris. Dhe Benjamin Netanyahu do të përpiqet tashmë ta shtrydh mirë edhe presidentin Biden, i cili është një president në largim e sipër, pra një president i dobët, sepse nuk ka më mundësi të jetë në shpinë e bardhë në nëntor. Pra si individ është presidenti i dobët, pavarësisht se është i shtetit madh që është Amerika, një president në ikje është një personazh politik i dobët në ekuilibrat dhe në peshoren e floririt të gjeopolitikës, në atë peshoren e imët. Të gjithë kërkojnë diçka. Të gjithë kërkojnë diçka. Ndërsa amerikanët nuk duan që të hynë një përplasje masive tashmë me Iranin, pasi e kanë të qartë që ata nuk munden të rrinë duar kryq në qoftë se shpërthen përplasja masive ndërmjet Iranit dhe Izraelit. Qartë. Por, zoti Osmani, mos ndoshta betejë e vërtet, konflikti i vërtet është Izrael Hezbollah? Tashmë? Shiko, Izrael, Hezbollah, Izrael, Jihad, Izrael, Hamas, Izrael, Huth, Izrael, Teheran, Izrael, Damask, janë të gjithë një kamp. Po, por, si që tha dhe ju, është me kontroluar Irani me Izraelin. Ashtu si që panë të pakën edhe në ato 300 drone ku vetëm një është kojë në objektiv. Po, kur themi Izrael, Hezbollah, kemi thënë Izrael, Iran, pasi Hezbollahët nuk dalin dot nga agenda dhe nga kontrolli strategjik i Teheranit. Për rrjedhoi çdo lloj përplasje mes Tel Avivit dhe Hezbollahëve është në një mënyrë apo në një mënyrë tjetër përplasje me Teheranin, por në mënyrë më të kontrolluar dhe në mënyrë më të fusha përgjashme betesh do të jetë Libani. Libani tashmë kemi
një ndërmjetës shumë të rëndësishëm që është Amos Hochstein. Amos Hochstein, që është një njëri shumë pran administratës Biden dhe presidentit Joe Biden, është në Liban duke shkuar dy herë në javë tashmë dhe po koordinon mes qeverisë së Libanit, amerikanëve, Hezbollahëve, amerikanëve dhe forcave rajonale dhe po thotë që nuk do të goditet Bejruti, por bëjmë ftesë Hezbollahëve që të mos godasin edhe ata Tel Avivin apo Haifën apo qytetet e tjera. Ndërkohë ata i kanë boshatisur zyrat e tyre. Ndërkohë ata i kanë boshatisur zyrat e tyre në Bejrut, ndërkohë që edhe në Tel Aviv ka shpërngulje, ka frikë, ka alarme, futu një bodrum, dilni nga bodrumet, ka një tension. Situata është që do të jemi përballë një luftë nervash, edhe për disa kohë, mund të ketë shpërthim të kontrolluar, por nuk besoj unë, prania Amos Hochsteinit më Bejrut më tregon bashkë me francezët, bashkë me gjermanët që po hyrën këto 24 orët e fundit, më tregon që këto fuqitë mëdha do të përpiqen që të gjejnë një emërues të përbashkët ndërmjet Iranit, Hezbollahëve dhe Tel Avivit në mënyrë që të mos e lejojnë shpërthimin e Bejrutit. Pse? Sepse Bejruti është më i rrezikshmi se të gjitha zonat e tjera të influencës. Bejruti është kutia e Pandorës, është kutia e Tritolit të lindjes së mesme. Përse e thoni këtë? Sepse Bejruti është një nga pikat nevralgjike ku luajnë të gjitha shërbimet e botës, të cilat kanë ekuilibrat e tyre strategjik në lindjen e mesme. Dhe çdo gjë që luhet në Bejrut ka efektet e saj në aksin Tel Aviv Bejrut dhe më pas në të gjithë lindjen e mesme, që është njëra nga zonat e gravitetit strategjik të ekuilibrave gjeopolitik ndërkombëtar. Hamas përse kërkon mos të marrë pjesë në negociata? Mos po përgatitet diçka e madhe? Hamasi është duke luetur me dy strategji. Strategjia e parë është strategjia e efektit shok që po luan sot Zelenski me Rusin. Efektin shok e përcollën me njëherë me zëvëndësimin e Ismail Hanijes me Yahya Sinwarin. Yahya Sinwar është personazhi që personifikon luftën dhe personifikon personazhin i cili ka terrorizuar Tel Avivin prej 9 muajsh, fuqia më e madhe apo ndër fuqit më të mëdha të botës, që është Izraeli me Amerikën dhe me gjithë botën nga mbrapa. Ky personazh që quhet Sinwar vjen nga tunelet dhe vazhdon të trondis Izraelin dhe t'i thot për para botës që ke 9 muaj ti nuk e shuajt e do të Hamasin. Po vret civil, po vret gra, po vret kalamaj, po Hamasi, jo Hamasi. Unë jam bodrum, thot. Zgjedhja e Sinwarit për cilë mesajin shokues që ne do të shkojmë në ofensiv, ndërkohë largimi Hanijes, i Ismail Hanijes, ardhja e mesajit të luftës me Sinwarin dhe për cilëja e mesajëve të Sinwarit që unë jam njeriu i luftës që dua një lloj kompromisi, por nuk e dua ashtu siç e do Izraeli, tregon që do të kemi një koordinim ndërmjet nevojës së lojtarëve të mëdhej geostrategjik të lindjes së mesme që kontrollojnë gravitetin dhe lëvizjen e Hamasit dhe të Hezbollahëve.